shkojmë pak tek Nishi se ka është zbardhur mjaftueshëm. Të bëjmë vizitë. Nishi dhe të kuptoj. Ta marri vesh fjallin e shokut veç që i thotë. Të bëj punet i mirë e tjetë mirë për vetëse. Vetëm atë mund t'ju shërbej mëse mirë të gjithëve. E ide me qarta. Jo këta ide që t'ju bësh qefin, se po t'ju bësh qefin... Të gjithë e kanë zjedhur se më trembën mua. Pra është një vot që nuk është vot me objektivitet, apo me ndjesin e mendimin e duhur. Hajtë shkojmë të Nishi herë. Po unë e kam shok, dhe ja du të mirë. O Nishi! O Gjumash! O Nishi! O Gjumash! Zjo! Apo ke fituar të vësh bark nga pozicioni? Zgjohu kërë fermer! Zgjohu se punët po të presin! O Gjumash, o krye fermer, do flesh, e? Vetë me këllën drejtë, më ke thënë më zgjo. Me gjithë se nuk e besoje se do të zgjoja. Qov tani, se ka zbardhur. Mirë më gjesi bukuri, si e ti? E fituar të vësh bark nga pozicioni, ecë tani, zgjo. Po të presë atje, po mos u këthen ka tjetër si që kanë zakon Nishat dhe krye fermerët. Se për ashtu kemi plotat të brënda. Push me for the door. Okay. No.
Rëgullem që gëndë si që ka qënë. Hey, yeah, në ty ka shpër në vërën. Na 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 na. Hey, yeah. Na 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 na. This is done. Bam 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 bam
Si kanë lënë gjërat o zë. Bishtë të cigare. Va, va, va. O, si jam su më vdjersit, jo. Jam su më vdjersit me gjëra qefi. O Nishi! Po që u mërzjohu? Më zbëj si fermeri rëndom, po zgjohu tani. Se je krye fermer. Qau Nishi, qau!